Në Kosovë, autoritetet thanë se procesi i regjistrimit të popullsisë është shtyrë deri të martën, me që ai nuk ka përfunduar në një pjesë të vendit dhe nuk ka filluar ende në veriun e banuar me shumicë serbe. Autoritetet thanë se nuk dihet se kur do të fillojë regjistrimi në veri, i cili do të bëhet nga mekanizma ndërkombëtar, një vendim ky që është kritikuar nga një pjesë e opozitës në Kosovë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. I planifikuar të përfundoj sot regjistrimi i popullsisë në Kosovë që filloi me 1 prill shtyhet deri me 20 këtij muaji, ndërsa është ende e paqartë se kur mund të ndodhë ky proces në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Autoritetet thënë se shtyrja e fatit për përfundimin e regjistrimit të popullsisë është bërë në funksion të gjithë përfshirjes. Kryetari i Komisionit Qendror për Regjistrimin e Popullsisë, Rifat Blaku, tha se kjo është bërë për interesat të vendit. Për hir të interesit të gjithë qytetarëve, për hir të interesit afatgjat të vendit, kemi ardhë në një përfundim që në disa komuna do duhet të jepet shans edhe për disa dit, por gjithni konform praktikave ndërkombëtare që kur ka nevoj të shtyhet edhe për ndonjë ditë. Ndërsa në verin e vendit procesi është bojkotuar nga pjesëtarët e komunitetit serb që kanë ngulur këmbë se do të pranojnë vetëm një regjistrim që do të bëjnë nga misioni i Kombeve të Bashkuara dhe atë në tërë Kosovën. Përfaqësuesit e serbëve në zonë thonë se Prishtina po synon, siç thuhet, të huajsimin e 250.000 serbëve që ndodhen në Serbi. Zoti Blaku tha se regjistrimi do ndodhë dhe në atë pjesë në bazë të planeve të hartuara nga Prishtina, por aspekti teknik do të përmbushet nga organizatat ndërkombëtare. Atje është dhënë shansa, mundësia që kjo të shtyhet dhe të mbahet, të realizohet nga një organizat që ka përvojë dhe eksperiencë që ishte UNOPS-i. Përfaqësuesi i zyrës ndërlidhëse të Komisionit Evropian Kjartan Bjornsson tha se po bën përpjekje për të ndryshuar mjedisin politik në veri që ka penguar atë regjistrimin e popullsisë që duhet të ndodhë në të ardhmen të afërt, por pa saktësuar se kur mund të fillojë ky proces për cilin po vazhdojnë diskutimet. I think you are aware that the political complex situation in the north requires... Situata e ndërlikuar politike në veri nënkupton përfshirjen e shumë palëve dhe unë nuk di se me kë po diskutohet, por janë shumë njerëz me cilët duhet zhvillon këshillimet ato do ndodhen, tha zoti Bjornsson, pa folur për holsinë se kjo nënkupton përfshirjen e strukturave të mbështetura nga Beogradi në atë zonë. Procesi i regjistrimit është kritikuar ndërkësh nga një pjesë politike në Kosovë. Ish ministri i administratës publike Meliate Trëmkolli thotë se shtyrja e procesit është pasqyrë mos përgatitjeve të duhura dhe shtyrja do duhet bëhet nga Parlamenti i Kosovës, i cili dhe ka caktuar kohën e regjistrimit. Sa i përket pjesës variore, unë do të them që thjesht ajo që po ndodh është shkelje e kushtetutës së Kosovës. Është fatkeqësi e madhe që në vendin tonë shkelja e kushtetutës tashmë është bërë gati për ditëshmëri. Është sikur të përtepësh një shamçakaz. Dhe është e rëndë, është e vërtet që regjistrimi i popullsisë nuk ka prodhuar gjendje në veri, por është gjendja në veri që në një farë mënyre është ka ndikuar edhe në procesin e regjistrimit, por një ditë dhe në një rast do t'i thuhet stop këtyne shkeljeve dhe gjithë këtyne veprimeve cilat po ndodhin në veriun e vendit. Zonja Trëmkolli thotë se regjistrimi do të jetë i vlefshëm edhe nëse nuk ndodh në verin e Kosovës, duke shprehur dyshimin që organizata ndërkombëtare të jenë në gjendje të përmbushin këtë proces në atë pjesë ku veprojnë strukturat e mbështetura nga Beogradi. Bashkësia ndërkombëtare në vend se të bëjë trysni i Beogradit dhe në vend se ta ndaloj ndërhyrjen e Beogradit, shpërbërin atyre strukturave, në fakt po ju bën favore të mëdha, po ju bën absolutisht favore të mëdha atyre strukturave, pa pengu edhe nga institucionet e Kosovës. E regjistrimi i popullsisë dhe pronave në Kosovë po ndodh për herë të parë pas 30 vjetësh. E regjistrimi i fundit i popullsisë ka ndodhur në vitin 1981. 10 vjet më vonë shqiptarët bojkotuan regjistrimin që po bëjnë nga Beogradi. Regjistrimi i atij viti fliste për 200.000 banorë serb në Kosovë. Autoritetet në Prishtinë hedhin poshtë ndërkaq pretendimet e Beogradit se numri të shpërngulurve serb nga Kosova është rreth 250.000. Për zyrën e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.